Soqë, Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam, pas Isras dhe Mirajit, nuk ndodhi që edhe njëherë t'i vijen mendimet se a thu dhe të triumfon thirja, a thu dhe të mundu, a thu dhe të mundet dikush t'a shuan daveti dhe kështu mëral. Asëse, sepse Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam, po argumente, laqad ra'a min ajati rabbihil kubra, po argumente të mëdha të Allahut azza wa jall, po argumente të mëdha të vërtetësisë së fjalës së Allahut azza wa jall, po argumente të mëdha të vërtetësisë së rrugës në të cilën është ai alayhi salatu wasalam, po argumente të mëdha se si Allahu azza wa jall ka për ta ndihmuar dhe ka për ta triumfuar atë dhe ndjekësit e tij, dhe po argumente të mëdha të cilat ndoshta edhe me nej pas të regunjeve, su në këshim kuptur realitetin tëre, sepse janë përtej për masave të kapaciteteve tona njërzore. Por Allahu Azza wa Jall e dëshmoj se aj po argumentet mëdha, po argumentet mëdha të Allahu Azza wa Jall, të fuqisë të ti, të madhështisë të ti, të pushtetit të ti, dhe kështu me radhë, dhe tha, ma ke dhe bel fu adu mara ha, zemra ti asniherë, nuk ka përgënjeshtru atë që e ka po. E Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u lavdëru në zemrën e tij, duke i thënë Allahu azza wa jall se zemra e tij është ajo zemër në të cilën mbledhet dhe qëndron dhe buron prej saj vetëm e vërteta, asesi nuk ka në zemër gënjeshtra. Ai i cili nuk ka mundësi që të përgënjeshtrojë argumentet e Allahut azza wa jall, si ka mundësi që të përgënjeshtrojë dërgimin e tij si pejgamber? A ka mundësi ai i cili nuk i përgënjeshton argumentet që i ka po, të gënjej në emrin të Allahut azza wa jall, të thotë se Allahu ka urdhëru apo ka ndalu e të mos jetë ashtu, padyshim që s'ka mundësi. Për këtë shkak, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u lavdërua në Kur'an në zemrën dhe gjoksin e tij, u lavdërua në Kur'an në saktësinë e fjalëve dhe veprimeve të tij, u lavdërua në Kur'an edhe në saksinë asaj që e ka po dhe në saksinë asaj që e ka tregu. Pa dyshim që Allahu Azza wa Jall thot, ma kadhaba al-fuadu ma ra'a, pastaj ajeti, ma zagha al-basar wa ma tagha, e as shikimi i ti nuk e anashkaloj atë të vërtetën që e ka po. Qfar po Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Me, do të thotë, me sytë e ti, tash zemra e ti po argumente, po sytë e ti qfar po? Sytë e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pon madhështinë e dritës së Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe e pon Gjibrilin alayhi salatu wa salam në formën e tij, siç e ka kriju Allahu azza wa jalla në atë formën madhështore, dhe po xhenetin dhe e po xhehenamin, dhe i pon njerëzit të cilët do të vuajnë dhe do të përsekutohen për shkak të mëkateve, dhe po njerëz të cilët do të shijojnë kënaqësi për shkak të nënshtrimeve. Të gjitha ato pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i pa me sytë e ballit, nuk i pa me sytë e zemrës vetëm. Që të na tregojë Allahu azza wa jall se ngritja pozitës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe lavdatat ndaj tij që Allahu azza wa jall ja ka bërë, nuk janë vetëm lavdatat të cilat e ngrisin atë në një jetë dhe një botë të iluzioneve, që flet ai për diçka që nuk e ka parë realisht, por janë si iluzione për ta. Jo, Allahu Azza wa Jall tregoj që argumentet të cilat i ka pa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam janë argumente edhe reale, të cilat i ka pa me sytë e ballit. Për këtë tha, ma zagha al-basar, shikimi i tij nuk anashkaloi të vërtetën, por e pa atë. Shikimi i tij i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nga kjo po e kuptojmë, të dashur shikues, se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u ngrit si në aspektin shpirtëror, gjithashtu u ngrit edhe aspektin fizik. Në aspektin shpirtëror, padyshim që u ngrit deri sa Allahu Azza wa Jall në zemrën e tij e zbriti shpallin Kur'anin. Por u ngrit edhe në aspektin fizik, saqë shikimi i tij, ndëgjimi i tij, dora e tij, këmba e tij nuk kishte mundësi që të lajthit dhe të devion nga rruga e drejt, apo të thëndryshe të veproj diçka Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me ato gjymtyr e tjetë në kundështim me dëshirën dhe kërkesën Allah të zëgjel. Dhe nga kjo, qëfar kuptojmë? Kuptojmë se gjdo gjë që vije për mes rrugës së Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, për mes udhëzimeve, këshilave, përjetimeve të ti, alaihi sallatu sallam, nuk ka mundësi
vetëm se është më e sakta, më e qëlluara, më e drejta. Nëse kuptojmë këtë në këtë formë, e kuptojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam edhe në aspektin e jashtëm ishte i përsosur. I përsosur në nivelin e krijesës, sa që nuk ka mundësi të arrijë dikush për përsosurime të lartë sa ajo që kishte arritur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, vetëm për shkak se Allahu azza wa jall e kishte lavdëruar në të gjitha aspektet.